Kështu ku t'i ban njeri renat. Folë 10 minuta në thotë, se kom harru me në mikrofon. Që 10 minuta une e gjirova goti kretë tutorialin, edhe në fund e poshtë që pjo kallëzoj momentin kër e kom kuptu që jam kon të gjiru pa mikrofon. Vignjetin që e kam, nuk kam nevoj gjithmonë me e qitë vignjetin e ri, lejerin e ri, me lyp prap lëtës e shumë sene tjera. Më të bona, kom harru me lëshu mikrofonin. Nësa habit në të këqyr për pjetë, dinet që e kom nu për herë të parë monitorin qështu për mi, për me e këqyr, edhe mujnë me më shku sytë safety, të më thonë dhe i sa të mësona. Po normal shumicë në kohës ka me këqyr në lens. Shumica për juve e di që kini qef me editu shpejt. Edhe mu më thonë drejten, mu ka desht me gjithë një mënyrë për me editu ma shpejt për shkak që veç si vjetë, me qëtë video i kom bo 95 video në YouTube, që shumica e në kon tutoriale apo ka pas edhe vloga takto. Edhe me i bo 95 video për një vit, deri tash, është këgja shumë, tu e menu që ki me gjiru vetë edhe me editu vetë. Nëse më keni për cilë në Instagram, e dini që këta video janë bot 2 herë njoftë, të më thonë të mërkurën edhe dillën. E ta këtu ka pos edhe 3 video njoftë. Edhe mu me udeshke që sa ma shumë me optimizu kohën e gjirimit edhe editimit që me uploadu ma shpejt se vike video tjetër, plus videot e tjera që i baj për njerës tjerë që janë të punës, edhe mu deshke me i ndo kohën sa ma shpejt, me i kry punt edhe këta, edhe me ecë të dyjat për një herë. Kështu që o dosh me bo dhe hollëm time se qysh me pru punën, me organizu fojlat, me organizu procesin e gjrimit edhe editimit që me e shkurtu kohën. Dhe me thonë ma herët mu më ka shku editim për një video të YouTube-ës, dikon 4 deri në 5 orë veç editimi, plus llogaritën edhe gjerimin. E tash për momentin jam gjendje me kry një video, një tutorial normal deri në 10 minuta, me 2 orë avërsisht 3. Po shumicën e kohës është 2 orë. Gjerim edhe editim, të dyja. E ma herët që thash u kon veç editim 5-6 orë. Se më kanë morë kohë dësajnë që tash mo nuk po i baj. E do shta dhe ju e me kalzu që të mënyrë të organizimit fojlat që mës me morë kohë ju mo me i lyp fojlat, po qatë kohë me shfrydzu për kreativitet ose për video ose mendime tjera, dhe më thonë që të vynë për qatë video. Jo, menime me nej qëllë, se për qëllë nuk kena orë me nej. Hajde unë e pe hopi premierën edhe pjo kalzoj se qysh e baj one tash procedurën. Pesheni që e kam qëtu një projekt që e ka emrin default. Edhe po klikoj në anta për këqyrëm se qka kena mrejnë këti projekti, njëherë të kalzoj se qka ka edhe pse u bo. Folderi por është A-roll, dhe me thonë gjirimi kryesor, si kur që kjo që jeni të po tash. B-roll është gjirimit që vendosëm për mi gjatë kohës që ti folë ose spjegën diqka. Tash te A-rolli e kena një folder Sony edhe një folder Screen Record. Sony është që kjo video që one nëse e kisha editu tash qëtë projekt, e kisha shti qëtë video që jam të e gjiru te Sony, edhe Screen Record e kisha shti qëtë screen që ju jeni të e po për momentin. Se shumice tutoriale avtë me janë gjirim edhe Screen Record taktok, për shumë një tutorial ka, një tutorial s'ka. Ta shkojna te folderi dytë B-roll. Po këtu e kena tash ndome në photos edhe videos. Gjdo B-roll që unë e qest në për videot mija e kam ndome që e shti për shumë nëse o videot e videot nëse o fotot e fotot. Që kam dimon kjo është që nëse një projekt unë e hopi, të më thonë kom punu me një projekt para një muje, unë e kom harru se qka kom qitë ta. Po, momentin që më vynë një video, një B-roll që e kom përdor në qatë projekt, e di në sekund se ku me gjithë. E hopi projektin edhe shkojna me njëherë të B-roll edhe të videos edhe e gjoj qatë video. E nëse nuk ishe përdor të kësi organizimi, nuk mund është me i gjithë fajlet edhe të pështjelët së në gjonë qatë B-roll heq. Ose e gjonë po, si t'i bash 20 minuta me lip një video shkurt me i deli njëra. Tani e kam edhe folderin tjetër që është music. Po të music hënte songs edhe sound effects. Songs janë muzika që i vendosin background. Ndo tutoriala i mnej, ndo tutoriala nuk i mnej. Vorët për tutoriali. Edhe sound effects është të wishes edhe glitchat e shumë sound effects tjerë që janë. Tani kena edhe 3 foldera tjerë kryesor. Është layers që përdori për shemëll, LUTs edhe vignettes që veç po i shene qëto, që kjo është ngjyra që i përdori për një tutorial që mos me pas nevojën e çdo herë me kriju një adjustment layer, me lyp LUT, me shkuna për foldera, tani me kriju prap një adjustment layer, me i qitë vignjet edhe për çdo projekt me bot njëtin sen. Edhe kena qëtu defaults. Defaults të one janë për YouTube, për shembull like, subscribe, intro edhe Instagram follow reminder. One e di që ta ka me përdur në çdo video. Pse mos me ja kriju një folder edhe me i pas gjithmonë këtu. Do më thonë sa herë që të editoj në një video, veç e copy like-in, subscribe-in, e qes i baj drag and drop, intro në fillim edhe Instagram follow reminder dikun, edhe veç i komën e mërën në projekti. Edhe folderi fundit është sequences që i përdori sekuenca. Do më thonë, sekuenca por është për YouTube që është e kriju me veç, nuk kam nevoj gjithmonë me e kriju trejen. Edhe e pojmë këta X,
Tani e kena sekuencën e TikTokit. Në fakt, kjo sekuencë përdoret për TikTok, për Instagram edhe për Facebook, po veç akumulon TikTok si emër. Po pse pjo kallzoj keq të foldera? Pjo kallzoj se është një mënyrë e mirë për juve që me kriju një default project një herë, domethënë ti merr nashta kohë që ke një orë komplet me i rregullu se ku i ki failat me i shti komplet. Po që default project ti ki me përdor në çdo projekt tjetër. Qysh e përdor ata? E ki që default project edhe krejt që ban e run si projekt me një emër për shembull që ki me përdor gjithë. Unë e kam lënë default, ti mundesh me lënë projekti fillestar për shembull, edhe e klikon OK. Tash, sa herë që të hapsh premierën, ti e hap projektin default mas pari. Sigurisht në këtë rast kur të editoj çet video, e hapi projektin default, edhe shkoj te file, me njëherë e bëj save as, edhe për shembull e ruj 174, domethënë shkoj editu deri tash, 175 e bëj, edhe qysh me projekt për shembull, edhe e bëjmë OK. Tash çaj defaulti nuk ndryshohet, ai rrim prap për projektin e ardhshëm. Do të thonë e kam komplet projektin e krijum hazër, që veç kam e editu edhe me bo export. Bele, edhe për export kam krijum preseta të gatshëm. Që do të thonë nëse çet video e kam të editum, e baj Ctrl M, edhe për shembull e kam këtu hazër, gati se hazër është turqisht. E kam gati për shembull te presets këtu YouTube 4K. Do të thonë janë settingsa të rojt qysh kam e i përdor në YouTube. E njëjti vlen edhe për TikTok, për shembull, 4K që videon e uploadoj direkt për kompjuterit, po tani për me rujt edhe në telefon e klikoj mobile format. Do me thonë që videon të njëjtën TikTokit e bëjmë ish me rezolucion pak më të vogël që me mujt me bo save në iPhone, se 4K nuk e bën save, nuk e di pse. Dhe tani veç hy export. Edhe që kjo ke komplet se çka do është ta mjë kallzu juve. Mos pritoni, bëni një projekt në fillim, edhe masa ne keni me pas shumë lehtë. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like, bëni subscribe se po du deri në fund dhjetorit me imri 10.000 subscribe. Jena shumë ofër dikun 150. Edhe shihim në video në ardhshme. Peace out.